Kudsi i bekuar ishte në drejtsinë islame prej çlirimit nga Omer ibn el-Khattab. Hebrejt ishin të shkapërdelur nëpër botë dhe askush nuk i donte, se kudo që gjindeshin ata, bërshin çrregullime në atë zonë. Hebrejt që nga viti 132 të erës sonë janë të shkëputur nga toka e Palestinës, gati 2000 vjet më parë. Çfarë i bëri hebrejt papritur të vetëdijshëm për veten e tyre në fund të shekullit të 19, kur ata filluan kërkimin e krijimit të shtetit të tyre si uzurpator në Palestinë. Kudsi, targeti i kryqëzatave. Kudsi i bekuar ishte në drejtsinë islame prej çlirimit nga Omer ibn el-Khattab deri në vitin 1099, ku më pas ranën kthjetrat e kryqëzatave. Nga këtu filloi edhe ardhja e pelegrinëve të krishterë në këto treva. Vetëm pas një shekulli, Godfrey de Saint-Omer propozoi që të formohet një organ për mbrojtjen e pelegrinëve. Propozimin e pranoi mbreti Balduini II, kështu që Aksa u quajt tempulli, ndërsa organi i mbrojtjes mori emrin kalorësit e tempullit. Mirë po, në literaturat islame, kryqëzatat, me këtë term kryqëzata, nuk u njihshin. Ato u njihshin pastaj, nga se fillimisht u njihshin kalorësit e tempullit të shenjtë, kalorësit e varrit të shenjtë, kalorësit e ushtarëve të Mesihut, e ushtarëve të Kolombos e një kështu me radhë. Dhe me ardhjen e Salahudinit, duke u kthyer drejtësia në tokën e Jeruzalemit, pastaj kryqëzata e tempullit, e kalorësve të tempullit, u kthye në një organizat e cila ishte çrregulluese dhe pleçkitse, që do thotë se nuk kishte një udhëheqëse, kishte dalur nga kontrolli i udhëheqës së kishës apo papës në një këtë rast. Dhe si pasojë këto organizata u shndruan problem edhe për vetë kishën. 68 vite zgjati ky organizim në Jerusalem, derisa ndodhi çlirimi i dytë i Kudsit nga Salahudin Ejub. Kalorësit e tempullit shpërndahen në qytete të ndryshme duke u larguar nga Aksa. Kryesisht udhëheqësit e tyre u vendosën në Sham. Më pas kjo organizat, duke mos pasur hierarki, u kthye në një band plaçkitse pa asnjë protokoll. Këta bandit që plaçkitnin kë ju dilte përpara, nuk mund t'i duronte as vet papati. Në vitin 1312 mori verdiktin e njohur me emrin Vox in Excelso, përmes të cilit kërkoi të eliminohej organizata e kalorësve të tempullit. Në anën tjetër, mbreti portugez Denisi i parë themeloi organizatën ushtarake të Mesihut. Kjo organizat nxori kalorës famkeq si Vasco da Gama, Henry Milla dhe Cristoforo Colombo. Vet Colombo kishte synim nga udhëtimet të formonte një ushtri me të cilën do të sulmonte Jeruzalemin, Kudsin. Prej mesazheve të Cristoforo Colombos që u ruajt deri më sot, është mesazhi që ia drejtoi mbretit të Spanjës Ferdinandit të dytë dhe Isabeles, në të cilën shkruante: brenda 7 viteve do të bëj gati për madhërinë e juaj 5.000 kalorës dhe 50.000 trupa këmbësor që t'i nisim drejt Jeruzalemit, nga se për këtë shkak e mora lundrimin. Sigurisht që kryqëzatat ishin një lëvizje e mbretërve europian, cilët donin ti tregonin papatit edhe kishës katolike, autoritetit papal, se autoriteti i tyre politik ishte në shërbim të kauzës fetare të krishterë. Dhe kryqëzat u njohej gjithë lëvizja e këtyre mbretërve, përfshirë britanikët, të cilët dëshironin të ndërmerrnin dhe në fakt i realizuan fushata ushtarake
për të çliruar varrin e Jezu Krishtit. Pra, duke u nisur për t'i çliruar ata nga pushtimet, nga ata që i quanin pushtues të Jeruzalemit, të Kananit të dikurshëm. Kështu që në këtë kuptim pati një lëvizje europiane e atyre që ishin princrit dhe mbretërit më të fuqishëm të Europës. Sigurisht kjo shkaktoi katastrofa të mëdha dhe tragjedi njerëzore, për cilën më pas, përveç historisë, janë shkruar dhe libra artistik vetëm për ta treguar, se nuk ka mënyrë tjetër për ta treguar se sa katastrofike mund të ishte një fushatë e tillë. Kthehemi edhe një herë në vitet 1100. Organizata e kalorzve të Varrit të Shenjtë është organizatë që u themelua përgjatë kryqëzatës së parë nga komandanti Godefroy de Bouillon e që u miratua nga kisha në vitin 1113. Kjo organizatë është edhe më e vjetër se e kalorzve të tempullit, nga se u themelua 6 vite para organizatës kalorzve të tempullit, dhe është organizatë e cila që në fillet e saj dhe akoma sot vazhdon duke qenë e organizuar dhe ka një menaxhim të veçantë. Mirë po kjo organizatë e ka pasur direktiva direkte nga papati, nga dhoma papatit, pastaj ka mesi i shekullit të kaluar kalon tek organizimet të disa kardinalëve që e menaxhojnë strukturën e kësaj organizate. Kjo organizat ekziston akoma edhe sot në udhëheqjen direkte të dhomës së papatit me qendër në Vatikan. Postin më të lartë, Grand Master, e kishte vetë papa deri në vitin 1949, ku më pas kalon te kardinalët. Kryetari aktuali i kësaj organizate, kardinali amerikan Edwin Frederick O'Brien, ndërsa përfaqësuesi më i lartë për menaxhimin e organizatës në tokën e shenjtë, Jerusalem, ishte patriarku latin Fuad Tival, i cili po ashtu ishte edhe në krye të komisionit të veçantë deg e organizatës së Varrit të Shenjtë që quhet Komisioni për Tokat e Shenjta, e që i menaxhon këto toka në emër të dhomës së papatit. Me 15 gusht të vitit 1534, në Montmartre të Parisit, kishte një rikthim të kryqëzatave për luftimin e Islamit, në udhëheqje me priftin Ignatius of Loyola. Kjo u përkrah nga Papa Pali III dhe në vitin 1540 u quajt me emrin Jezuitet. Ky prift Ignatius, i cili fillimisht ishte kalorës luftarak, mirë po pas disa ekspeditave arrin dhe plagoset e rënd sa që nuk mund të rikuperohet më. Mirë po pas saj plagosja ai vishet si prift, ku fillon menaxhimin e jetës fetare. Ky po ashtu e përpilon edhe një libër i cili quhet libri i ushtrimeve shpirtërore, dhe në mesin e këtyre rreshtave të këtij librit ishte i pari i cili iniciator i thirrjes në krishterizëm të tokave islame. Dhe ky merr udhëtimin drejt tokës së shenjtë, Jeruzalemit, mirë po kësaj radhe jo për luftë, mirë po për thirrjen e muslimanëve në krishterizëm. Mirë po kjo ishte thirrje pa sukses e tij, mirë po këtë në Evropë nuk e dinin këtë, pasi që ai kthehet në Evropë për shkak se ishte nismetari i parë i kësaj thirrjeje, ai mor një famë shumë të madhe. Dhe kishte kontakt me mbretër të ndryshëm, ku dhe gjithë bëjnë zotimin dhe organizimin që t'ia fillojnë ekspeditave një rikthim të kryqëzatave drejt tokave të shenjtë. Mirë po në një këtë moment, në një këtë fazë, arrin edhe problemi brenda Evropës me kishën protestante, e cila ishte një problem që zgjati shumë gjatë, dhe në një këtë fazë Ignatius udhëheqi luftën me protestantët në Evropë, mirë po ashtu ai tejkaloi në një këtë fazë duke themeluar edhe organizatën e jezuitëve, i cili ishte lideri i kësaj, mirë po për shkak se kishte edhe aftësi strategjike lufte, edhe kompetencat e papës kthehen tek ai në një farforme në masën e popullatës, që do të thotë se edhe papa disa vendime nuk mundte që t'i sillte vetë, pa u konsultuar edhe vetë me vetë Ignatius, apo pa aprivuar përfundimisht Ignatius. Nën patronazhin e kësaj ishin disa organizata sekrete, siç ishte organizata e kalorzve të Kolombos.
Synimi i të gjithëve ishte luftimi i perandorisë osmane. Në këtë situatë, kishës i hapet një front i ri përbrenda saj, protestantët. Ky ballafaqim në gjirin e vet la shumë pasoja ku me vështirësi të madhe, pas shumë përplasjesh e luftrash të rrepta mes katolikëve e protestantëve, situata u akomoditua pak. Në hijen e kësaj përleshje, këto organizata kalorësish katolik kishin si qëllim kthimin e katolikëve në Angli, por u transformuan në organ rekrutimi sekret i kishës katolike, ku dhe njëherët potencuan për vlerën e Aksas, e cila ishte baza e organizatës së kalorësve të tempullit të Krishterë që u themelua në kryqëzatën e parë. Nesta Webster në librin e tij Secret Societies of Subversive Movement thot: organizatat e kalorësve të ndryshëm që u themeluan, synimi vetëm i tyre ishte ndërtimi i tempullit të Sulejmanit. Niseshin të luftonin në emër të një kauze fetare të urdhëruar në rastin më të madh nga udhëheqësit e tyre për të çliruar varrin e Jezu Krishtit, duke konsideruar që ajo tokë ishte e pushtuar dhe tashmë duhet të binte nën diktatin, nën uzurpimin edhe në dorën e europianëve të krishterë dhe jo të kujt do tjetër që mund të ishte aty. Albert Mackay në librin e tij Encyclopedia of Freemasonry thot: Masoneria u themelua nga jezuitët në shekullin 17 me synim që ta kthejnë në Angli dominimin e kishës romake katolike, dhe më pas u fokusua tek qëllimi i mëhershëm, qëllimi i kalorësve krishterë. Jezuitët në grupin e vet si organizat, ato kishin si synim shkrirjen e gjitha bindjeve dhe kishin vëllëzëri me besime të ndryshme. Pak kështu ne mund të shohim se edhe në Evropë, ku kanë ofruar shkrimtar të ndryshëm, musliman me prejardhje nga toka islame, mirë po që kanë agenda të caktuara kundër islamit dhe i kanë promovuar ata, kanë promovuar po ashtu bashkimin e feve në 3 fetë abrahamite, duke tentuar që të ndërtojnë një tempullin e Ibrahimit. E një kështu me radhë, pra ato janë shndruar në organizata sekrete dhe kanë pas veprimin e tyre për gjatë kohës që nga themelimi dhe nga shfaqja atyre ndoshta nuk kanë ruajtur diçka nga krishterizmi përveç parrullove të caktuara. Pse e kanë bërë këtë vepër dhe këtë synim, ku pikë synim fillimisht e kishin edhe perandorinë osmane, nga se perandoria osmane ishte mbrojtësi kryesor i tokave të shenjta. Dhe si rrëzim i perandorisë osmane do ta kishin më lehtë të depërtimi tek tokat e shenjta. John Robinson, 1804-1860, në Born in Blood of the Lost Secrets of Free Masonry, thot: ajo që propozohet është që fillimisht 5 milion mason në botë të mblidhen dhe t'ju bashkangjiten të gjithë ata që pranojnë vëllazëri me cilin do besim, dhe pastaj të marrin frerët për zgjidhjen e problemit të Jerusalemit dhe ndërtimin e tempullit të Sulejmanit, që akoma nuk u ndërtua, e që ishte synim i paraardhësve tanë, kalorësve të tempullit, që ishin buroj dhe siguri për peligrinët drejt tokës së shenjtë. Në vitin 1737, Andrej Michael Ramsey mbajti një fjalim ku tha: të parët tanë dhe Crusaders, kryqtarët, nga e gjithë bota e krishterë, u mblodhën në tokën e shenjtë dhe synuan që të gjithë njerëzimin ta unifikonin në një identitet. Përpjekjet për një universalizim të qenies njerëzore, të mënyrës se funksionon qenia njerëzore, të shfaqjes apo gjetjes së një filozofie ku të gjithë njerëzit demonstrojnë në njëjtës qasje, janë të vjetra, por në kohët moderne kjo ka marrë një shtytje të jashtëzakonshme, sidomos me periudhën e erës modernitetit, pra në periudhën kur i tendencë madhe europeiste në frymën e iluminizmit tentonte të zhdukte identitet nacionale, identitet kombëtare, identitetet fetare lokale, çdo lloj ngjyre lokale apo kombëtare, duke qenë atë mediokre, të dobët, të vogël, papërshtatshme dhe të parambetur, dhe në emër të një lloj bote të re, në emër të një lloj iluminizmi të ri që do ta çonte botën në një zhvillim të jashtëzakonshëm, pra u shfaqin këto idetë
kozmopolitike që shfaqen sot. Në gjykimin tim janë shumë problematike, janë shumë radikale, janë shumë të dëmshme sepse duke zhduk çdo lloj identiteti lokal, ose duke përpjekur zhdukun identitete lokale, identitete nacionale apo identitete kulturore krajinore, zbën një vetëm se e homogenizojnë popullatën dhe ky homogenizim nuk mund të bëhet dot kurrë vetëm me dhunë dhe vetëm me imponim nga lart, dhe me asnjë mjet tjetër. Charles Senpir Castell, 1658-1743, u arsimua në Universitetin Jezuit Caen, ku më pas emërohet si udhëheqës në katedrën e sektorit për teologji. Shkroi librin Project de Paix Perpetual, ku bën thirrje për paqe globale nëpërmjet unitetit global. Ky është në figurat më kyçe të Evropës, i cili është i pari që ka dalë me tezën e unifikimit të botës në një identitet të caktuar. Dhe nga këtu e vrejmë se gjitha këto bindje kanë dalur nga katedrat teologjike. Madje kanë qenë teologë krishterë ato cilët i kanë përpiluar këto teza dhe kanë dalur pikërisht nga universitetet e jezuitëve. Dhe ndër tezat që e ka parashtruar ky, e cila ka vazhduar pastaj dhe themelimi i Bashkimit Evropian, nga këtu mund ta shohim pse shkaku që përjashtohet Turqia nga Bashkimi Evropian. Nga se nuk ka identitet të caktuar si Bashkimi Evropian, identitet të krishterë. Dhe për shkak se ja prish terezin e këtyne organizatave, ky është një ndër shkaqet që Turqia penalizohet dhe nuk pranohet në Bashkimin Evropian. Në këtë libër potencon që fillimisht Europa e krishterë duhet që të formojë një bashkim dhe unitet e më pas ta pasojë uniteti global, dhe ky unitet ta sjell paqen e përjetshme. Mirë po që të arrihet kjo, sipas Senpir Castell, është e nevojshme dhe domosdoshme që bota fillimisht të heshtë dhe të penalizohet kushdo që te kalon kufijt duke e cënuar paqen, pra duke mos heshtur. Persekutimi në vetvete është mospranimi në gjirin e këtij uniteti dhe privimi prej mirësive që burojnë nga ky unitet, duke i friguar disa shtete për mosbindje, duke e cilësuar këtë frikë si zgjidhja më e fuqishme për t'i ushtyrë njerëzit të lëvizin drejt kahjes së nevojshme dhe duke i etiketuar disa shtete të tjera si armiq të paqes. Dhe Europa duke pretenduar që është pararendse e progresit, për shkak se pushtimet e mëdha gjeografike, zbulimet e mëdha gjeografike që zhvilluan gjitha vendet europiane, i dhanë atyre forcën për t'ju imponuar pjesës tjetër të botës, i dha vetë identifikimin të gjithë europianëve se ata dhe përrjedhoi edhe raca e bardhë ishte e destinuar që të ishte superiore ndaj pjesës tjetër të botës. Hapave të Pir Castell eci edhe nxënësi i tij Jean-Jacques Rousseau, i cili e ribotoi librin Project de Paix Perpetual dhe e komentoi. Nga këtu filluan bazat e para për një rend të ri global. Gjurmët e njëjta i pasoi edhe filozofi gjerman Immanuel Kant, i cili në librin e tij Universal Natural History and Theory of the Heavens thought: liria arrihet vetëm me anë të ligjeve që legjitimojnë forcën. Ne jemi të civilizuar, por nuk duhet të ecim mbi norma etike. Natyrshëm do të tërhiqemi drejt kërcënimeve, revolucioneve dhe luftrave, pa e patur synim, derisa të themelojmë bashkimin e popujve, vbiker bunde, ashtu siç e potencoi Senpir Castell dhe Rousseau. Në fund Kanti thotë: historia do ta marrë kahjen drejt një shteti global. Iluministët filluan që t'i djegin disa qeveri dhe do të arrihet deri tek shtegi global, e cila do t'jetë si një familje duke e reduktuar dinamikën sociale. Paqe e përgjithshme dhe gjithëpërfshirëse është term që mediat vazhdimisht e potencojnë, por nuk arrihet të kuptohet qëllimi vetëm atëherë kur hidhet dritë mbi kontekstin e saj të vjetër. Me ngritjen e korporatës në gjuhën e sotme moderne të kompanisë indive lindore, fillimisht u nis Britania e Madhe me një mision tregtar, dhe këta aksioner privat ishin me një mision tregtar në Indi. Por kur pan që ato popuj her pas here mund edhe të mos pranonin të bënin tregti,
atëherë kuptuan që forca dhe pushtimi ishte vetmja zgjidhje. Pra në vend të bësh tregti, ti ke mundësi që të shfrytëzosh. Dhe kështu në fakt lindin edhe kolonizimet e para, kur ti më mirë se sa të tregtosh me atë personin që e konsideron inferior, ti vendos që ta pushtosh dhe t'ja marrësh pa i dhënë asgjë në këmbim. Rendi i ri global. Pas një përleshje që pati Papa Kelmenti 14 me jezuitët në vitin 1773, jezuitët u shpërngullën në Gjermani ku gjetën siguri tek mbreti Frederiku II, i cili ju mundsoi në vitin 1776 mbledhjen e mosonerisë dhe jezuitëve për të formuar një organ sekret e që e quajtën Illuminati, apo të përndriturit. Nesta Webster, në librin e tij Secret Societies of Subversive Movement, thot: uniteti më i rrezikshëm njihet me emrin të përndriturit, që u themelua në mesin e shekullit të 18. U themelua në Bavaria të Gjermanisë, ku në mesin e tyre kishte shumë pjesëtar të jezuitëve. Jezuitët u infiltruan, involvuan, mirë po kishin një plan synim e që ishte kthimi tek tokat e shenjta. Dhe kjo arrit nëpër organizata të ndryshme duke infiltruar këta, duke hyrë, duke u tjetërsuar, mirë po synimi mbeti i njëjtë, kthimi tek tokat e shenjta. Themeluesi i iluminizmit është jezuiti gjerman Adam Weishaupt, profesor i legjislacionit të kishës në Universitetin Ingolstadt. Qëllimi i tyre ishte që të ringjallin një perandori globale nëpërmjet revolucioneve dhe luftrave. Ky qëllim më vonë u njoh si rendi i ri botëror. James Robinson, në librin e tij Proofs of a Conspiracy, thot: shumica e udhëheqësve të revolucionit francez ishin pjesëtar të iluminizmit. Një nga ngjarjet më të mëdha që vazhdon të ketë pasoja të jashtëzakonshme në historinë e njerëzimit edhe sot është revolucioni francez. Ka njerëz, ka historianë që thonë që pasojat e këtij revolucioni vazhdojnë për 200 vite më pas. Tha se nuk ekziston asnjë mënyrë njohje për te arsyes si një mjet sublim dhe suprem i njohjes. Zhduku monarkinë, mbylli kishat gjitha dhe tha se bota e re do ndërtohet vetëm në bazë të arsyes dhe ka vetëm një formulë, është barazi, vllazëri dhe liri. Këto do bëheshin me anë të vullnetit të përgjithshëm. Vullneti i përgjithshëm do ishte ajo lloj fryme popullore, por jo që gjendej në popullin në atë moment, por që gjendej në popullin sikur populli ishte i pakorruptuar, pra në gjendjen e vetë natyrës. Pra çfarë do të them me këtë? Do të them që revolucioni francez prodhoi ndoshta ngjarjen më të madhe të historisë botës, unifikuese, asimiluese, homogenizuese, por edhe të dhunshme. Pra gjithçka që kërkonte revolucioni francez të arrinte, e shikonte si një të vërtet supreme, universale, si do të thënë fjala e Zotit në tokë. Ta konsiderosh arsyen si të vetëm mjet njohjes, pra përvoja nuk ka vlerë më. Nuk na duhet më përvoja, nuk na duhet më njohja e shqisa, nuk na duhet më njohja e akumuluar, nuk na duhet më njohja e breza, nuk na duhet më tradita, nuk na duhet më asgjë që ka arritur njerëzimi si njohje deri më sot. Pra kjo lloj mënyre të re të kuptuarit botës dhe të njohurit botës, sigurisht e prodhoi gjëma dhe e standardizoi në një farë mënyre sjelljen njerëzore dhe politikën, sa që prodhoi, në gjykimin tim, lëvizje si komunizmi, apo si nazizmi, apo si fashizmi. Premiset e tyre janë që të formohej një qeverisje e përgjithshme globale dhe gjithëpërfshirëse, që do të qeverisë ekonominë dhe politikën, ndërsa Jerusalemin ta kenë kryeqytet internacional. Në vitin 1814 organizohet Kongresi i Vienës në Austri, që konsiderohet si hallka kryesore e realizimit të rendit global. Vendimi më kryesor i këtij kongresi është vendimi për themelimin e Aleancës së Shenjtë në vitin 1815, kushtetuta e së cilës shprehimisht thoshte: në emër të Trinisë së Pandashme. Të përndriturit nëpërmjet kishës arritën të depërtojnë deri te çrregullimet mes Austrisë e Prusisë në vitin 1866, mes Francës e Prusisë në vitin 1870, ndërsa konferenca e Berlinit në vitin 1878 ishte e fundit dhe më e rëndësishmja. Fakti është kongresi i parë në gjykimin
e shumë historianëve, ose po themi konventa apo marrëveshja e parë e madhe e fuqive europiane, ku ato qartasi i thonë botës se ne vendosim, qartasi në mënyrë arbitrare. I dëshmojnë botës se ne jemi në një rend të ri politik botror dhe ne vendosim si do jetë bota. Dhe morën lapsat dhe definuan kufi dhe përcaktuan kufi në hartë, në tavolinë. Gjithmonë bota kishte patur në shqipi kufish. Ka qenë një epokë perëndorake e gjerë dhe e gjatë, por kur traktate të tilla ku mblidhen fuqitë e mëdha në tavolinë dhe i tregojnë botës që tashmë bota do eci siç duam ne. Pra ka qenë një akt, thash, arbitrar, një akt ku supremacia politike, ushtarake, dhe ekonomike në atë moment ndoshta, e perëndimit vendosim gjykimin tim një lloj vije ndarëse me botën tjetër. Pra bota u ndan dy pjesë, bota fuqive të mëdha dhe bota fuqive të vogla, të cilat do duhet të kundërshtojnë fuqive të mëdha. Në një farë mënyrë shkruam tek ajo sintagma e vjetër e Tukididit që i forti bën atë që do, i dopti vuan atë që duhet. Fuqitë e mëdha mund të zhduknin vendet të vogla, mund të bënin pavarësi, po mund të bënin edhe çpavarësi. Nën harmoninë e këtyre organizatave të Europës, Concert of Europe, ndodhi revolucioni francez, luftrat e Napoleonit deri te lufta e parë botërore me komplotin e marrëveshjes së fshehtë të Sykes-Picot për ndarjen e tokave të perandorisë osmane. Ishte një marrëveshje e fshehtë, duhet thënë, për të ndarë një pjesë të këtyre territoreve që europianët i konsideronin të kolonizuara, edhe hiset të tyre në fakt. Jemi në një periudhë 100 vite pasi Napoleoni me ushtrinë e tij kishte tentuar të pushtonte Egjiptin, Damaskun, Beirutin, lindjen e mesme në përgjithësi, që nuk ja doli sigurisht. Por tashmë që fuqitë europiane ja kishin dalë, ata e konsideronin lindjen e mesme si një tort, si një byrek, themi ne, për të ndarë secili për të marrë hisën e vet. Dhe kjo marrëveshje pikërisht këtë synonte, për të ndarë sferat e influencës. Sigurisht, kjo perspektivë eurocentrike e të parit të historisë, por edhe të gjeografisë, do t'i dilte përhundësh fuqive europiane dhe vazhdon t'ju dalë edhe sot, kur pretendojnë që janë të mbytur nga emigrantët që vinë nga këto vende, ndërkohë që dikur, para 100-200 vjetësh, i patën kolonizuar dhe u patën shfrytzuar çdo aset, çdo resurs, çdo burim që ata të kishin mundësinë sot të jetonin mirë ekonomikisht, politikisht, juridikisht, sociologjikisht në vendet nga ku janë. Sot jemi në epokën e postkolonializmit, atëherë ishim në thelbin e kolonializmit, kur çdo cop toke konsiderohej e imja dhe unë mund bëj ç'të dua, njësoj si një pronar bën çfarë të doj me oborrin e shtëpisë tij. Në nëntor të vitit 1917, Arthur Balfour, kryeministri i Britanisë 1902-1905, ministri i punëve të jashtme 1916-1919, lëshoi deklaratën e tij të njohur që u premtoi hebrejve tokën e Palestinës. Filloi hartimi për planin e kthimit të kryqëzatave në Jerusalem. Në dhjetor të vitit 1917, një muaj pas deklaratës së Arthur Balfour, ushtria britanike pushtuan Jerusalemin me udhëheqjen e generalit Edmund Allenby, i cili tha: "Tani përfundoi lufta e kryqëzatave." Vetë deklarata e tij, që thotë se tani më përfundoi lufta e kryqëzatave, dëshmon se gjitha këto paraprakisht ishin kryqëzata, nga vetë fjala e tij. Mirë po, pse thotë tani to më përfundoi? Nga si do t'jenë organizata të tjera në vazhdim, e që këto organizata do ta kenë menaxhimin e kësaj çështje në dorën e tyre. Ndoshta duke bërë thirrje në paqe, mirë po për shkak të superioritetit të fuqisë, ato do të penalizojnë disa veprime. Liga e Kombeve. Lufta e parë botërore la pas me miliona të vrarë dhe tani ishte hapësira që rendi i ri për paqe në botë të inkuadrohet. Kjo është ajo që pohoi Immanuel Kant në librin e tij Universal Natural History and Theory of the Heavens, që në vitin 1784. Kant i thotë: "Natyrshëm do të tërhiqemi në mënyrë indirekte në përleshje dhe luftra, derisa të themelohet Liga e Kombeve, ashtu siç e parashtroi Saint-Pierre dhe Rousseau."
Kjo që tha, realisht u realizua në vitin 1919, që u themelua Liga e Kombeve, ngjashëm me Aleancën e Shenjtë. Perandoria Osmane u coptua, ku Palestina i bie për hise Britanisë, e cila merr mandatin në vitin 1920 dhe merr Jerusalemin për kryeqytet. Në vitin 1922, ky mandat miratohet nga Liga e Kombeve, dhe zërat e politikanëve perëndimor filluan të promovojnë këtë projekt. Në vitin 1922, në revistën amerikane me titull Punët e jashtme, që e botonte Këshilli për marrëdhëniet me jashtë, Philip Kerr shkruan: "Nuk do të ketë paqe dhe mirëqenie në botë përderisa shtetet janë të ndarë me sovranitetin e tyre, por duhet të ketë një rend global. Ky është një problem serioz." Në vitin 1931, historiani britanes Arnold Joseph Toynbee mbajti një fjalim në Institutin e Studimeve Shtetërore në Kopenhagen, ku tha: "Aktualisht po punojmë me fshehtësi dhe me gjithë forcën që mundemi për ta rrëmbyer këtë forcë sekrete e cila quhet sovranitet nga kapja e kombeve të pavarura të botës. Çdo herë mohojmë me gjuhë atë se çka bëjmë me duart tona." Cionizmi në sukses të projektit. Cionizmi nuk ka qenë ndonjëherë ballë kundërshtuesi i projektit global, por ana e kundërt e medales, element për t'i arritur qëllimet. Hebrejt që nga viti 132 të erës sonë janë të shkëputur nga toka e Palestinës, gati 2000 vjet më parë. Atyre nuk ju kishte mbetur asgjë në kujtesë me përjashtim të një historie të trazuar e të ngatruar me popujt dhe qytetrimet e mëdha që sundonin rajonin. Popullata e parë e cila vendoset në tokën e Palestinës ishin Kenaniinët, të cilët ishin shpërgulur nga gadishulli arabik, nga shkretirat e gadishullit arabik, dhe ishin vendosur pikërisht në një këtë zonë. Pra kjo ishte historia që shënon popullata e parë e cila ishte vendosur aty 3500 vite para erës sonë. Pastaj vinë Jebusijinët dhe vinë pastaj fiset të tjera, deri vim tek Ibrahimi a.s. dhe pas Ibrahimit a.s. Ishaku dhe pas Ishakut Jakubi, dhe Jakubi është ai që quhet Benu Israil, bita Israilit. Pra Jakubi ishte Israili. Që do të thotë se nëse flasim nga aspekti të drejtës historike për këtë tokë, themi se prap nuk mund të themi se janë Benu Israilit apo Jahudit. Nga ana tjetër, pasi që e çliron Omeri radiallahu anhu tokën e Palestinës në përgjithësi dhe Jeruzalemin në veçanti, patriarku i bën thirrje halifes për një marrëveshje dorëzimi. Dhe në mes tyre pikave të marrëveshjeve kishte edhe një pikë e cila ishte pika 7 dhe pika 9, e cila trajtonte këtë çështje, ku thuhej që ne do t'ja dorëzojmë juve çelësat e Jeruzalemit, mirë po ndër kushtet e kësaj marrëveshje ishte që mos të lejoni që jehudit të jetojnë në një këtë zonë. Omeri e pranon këtë, por se edhe ai po ashtu me një përjashtim, duke thënë se nuk mund të ndalojë ato që të bëjnë pelegrin rreth këtyre zonave, mirë po që të kenë vendosje dhe të jetojnë, të shpërngulë dhe të jetojnë këtu, nuk kanë jetuar me. Për gjatë gjithë historisë deri tek vitin 1948 që themelohet shteti i tyre. Për gjatë 14 shekujve të hilafetit, prej tyre në këtë tokë shumë pak banonin, për të mos thënë askush prej tyre. Ishte një pakicë as pak e rëndësishme në rajon, jetonin sikurse jo muslimanët e tjerë në tolerancën islame. Çfarë i bëri hebrejt papritur të vetëdijshëm për veten e tyre në fund të shekullit të 19, kur ata filluan kërkimin e krijimit të shtetit të tyre si uzurpator në Palestinë. Hebrejt ishin të shkapërdellur nëpër botë. Dhe askush nuk i donte, se kudo që gjindeshin ata, bërshin çrregullime në atë zonë. Madje edhe historia shënon që ishin përzem nga Italia, nga Spanja, nga mbreti i Gjermanisë, nga Zvicra, në shumë vende për gjatë historisë, që nga shekulli 14, 15, 16, 17, ka pas kohë që i përzenin mbretët të ndryshëm nga territoret e tyre. Dhe kudo që gjindeshin bërin çrregullime. Dhe këto tentuan që t'i mbledhin, t'i përzen nga vetja, dhe t'i mbledhin një tokë të caktuar, t'i grumbullojnë aty, dhe aty pastaj të qëndrojnë. Nuk është e mundur të i shpjegojmë të gjitha këto, përveç duke kuptuar një numër transformimesh të rëndësishme
që ka ndodhur në historinë moderne të Evropës, veçanërisht që nga fillimi i shekullit të 16. Që nga shekulli i parë në fakt, hebrejt u përzun nga toka e tyre dhe ata në shumicë u përhapën në të gjithë botën, por sigurisht pjesa më e madhe në Europë, në Europën lindore, në Rusi deri diku, por në fakt në çdo cep ku kishte tokë europiane. Ata nuk trajtoheshin mirë në Europë. Gjithë literatura historike na tregon që hebrejt janë parë gjithmonë si një mish i huaj në trupin e një kontinenti kaq fisnik sa që pretendonte Europa vetën. Përhapja e nacionalizmit si fenomen ndërkombëtar në Evropë po ashtu shërbeu në favor të perëndimorëve për t'i bindur hebrejt që të marrin kahje drejt formimit të shtetit dhe grumbullimit të tyre në atë shtet. Lëvizjet kombëtare u përhapën në gjithë Evropën. Çdo shoqëri evropiane filloi ta theksojë nacionalitetin e vet dhe të nxjerrë në pah avantazhet e tij. Kështu hebrejt në shumë vende u klasifikuan si të huaj dhe kjo bëri që këta t'i humbnin shanset e tyre për integrim. Hebrejt filluan të pyesnin veten se si të arrinin deri tek identiteti i tyre kombëtar dhe konstatuan se kjo ishte gjë e pamundur derisa këta nuk do të grumbullohen në një vend të caktuar. Që kjo të bëhej një realitet, ju duhej një platforme përgjithshme, sepse statusi i tyre në Evropë ishte popull pa tokë. Në Evropën lindore, situata ditë më shumë përketësohej për popullsinë hebraike, veçanërisht në Poloni. Dhe nuk trajtoheshin asnjëherë si të barabartë. Ata për të mbjetuar, ju desh që të qëndronin bashkë, të ndërtonin ato që njihen si getot qifute në të gjithë qytetet e mëdha europiane. Ata jepnin dhe merrnin në kuptimin e martesave, të krushqive, po edhe të tregtisë me njëri tjetrin. Ata nuk u përzihen asnjëherë në politikën e madhe që bënin vendet. Përjashtim këtu mund të bëj kryeministri i Anglisë Benjamin Disraeli, mirë po në mas ata u morën me tregti, me dhënien e parave me fajde dhe me aktivitetet tjera të cilat ishin një farë mënyre nën rrogoz, jo në mënyrë të hapur me një agjendë të caktuar për ta pushtuar kulturalisht Europën. Ata ndenjën të izoluar në getot e tyre dhe aty ku kishin mundësi të përfitonin nga tregtia, nga dhënia e parave me fajde, e vepronin. Një analizë për këtë bën sociologu gjerman Max Weber në veprën e tij Etika protestante dhe shpirti i kapitalizmit, kur krahason mënyrën se si bëjnë tregti hebrejt në Europë me mënyrën se si bëjnë tregti të krishterët protestant ose luteran që njihen në Europë dhe diferencat midis tyre. Dhe ai aty ndër të tjera tregon pikërisht këtë që unë sapo thash, që dhënia e parave me fajde dhe një farë mënyre influenca që vinte për shkak të financave në gjithë shoqërinë prej hebrejve ishte aktiviteti i tyre kryesor në Europë. Po ashtu situata në Rusi kontribuoi kryesisht në bombardimin e problemit hebrej. Armiqësia kundër tyre u ekspozua hapur pas vrasjes së carit rus Aleksandrit II në vitin 1881, në të cilën hebrejt u akuzuan. Një vale masave të ashpra kundër hebrejve, madje deri në ngjarje të përgjakshme u quajt antisemitizëm. Antisemitizmi është një ide praktike, politike, quajeni si doni, e cila ka marrë jetë në Europë, që kërkon të thoshte që hebrejt duhet të përzihen nga Europa. Ky është antisemitizmi në gjenezën e vet. Edhe ti marrësh hebrejt, ti mbledhësh fije në për gjithë Europën. Edhe ti dërgosh në Palestinë, pra ti largosh nga Europa, në një mënyrë është një lëvizje antisemite. E thon këtë gjë historian të njohur. E gjithë kjo çoi në shfaqjen e të ashtu quajturit problem hebre. Kjo situatë i ktheu emocionet e hebrejve drejt numrit të madh që filluan të migrojnë në Evropën perëndimore dhe në Amerikën e Veriut dhe të Jugut. Në këtë atmosferë të krijuar, organizata gjetën mënyrën për të punuar një tokë pjellore duke u mbështetur në çështjen e problemit të hebrejve. Ata pretendonin se problemi i tyre nuk mund të zgjidhet duke u arratisur e emigruar në përbot,
por zgjidhja themelore e tyre qëndron në krijimin e një entiteti të pavarur për hebrejt. Ai që do të sakrifikohet për këtë nismë ishte populli i Palestinës. Sigurisht që të gjithë e dinë dramën që mësuan hebrejt gjatë lutjes botërore, dhe dramën që ata kanë mësuar në histori që janë përsekutuar dhe janë përndjekur si popull. Por nuk kanë qenë palestinezë përgjegjës për këtë përndjekje të izraelitë. Këta do ta paguajnë faturën e problemeve të hebrejve për të shuar problemin e tyre në Evropë. Fillimisht u lakuan emra shtetësh për themelimin e Izraelit në territorin e Argentinës, Ugandës, Ukrainës, mirë por të gjithë këta u përjashtuan. Dhe përfundimisht mbeti Shqipëria dhe Palestina. Për shkak se Shqipëria dhe Palestina ishte brenda kufive biblik, që do të thotë se brenda tyre kufive duhet që të themelohet shteti i Izraelit. Dhe së fundmi, për shkak shenjtërisë më të madhe që ishte Palestina, u vendos që të ishte ky territor për themelimin dhe grumbullimin e jahudive. Pas revolucionit francez, mënyra në të cilën kishin trajtuar regjimet evropiane hebrejt kishte filluar të ndryshonte. Ata më parë trajtoheshin si qytetarë të rendit të dytë, ose ishin qytetarë të cilët jetonin nëpër lagjet e tyre në geto. Shekulli 19 në Evropën perëndimore dhe qendrore dëshmoi procesin e çlirimit të hebrejve si qytetarë të plot me të drejta të barabarta me të tjerët. Kjo reflektoi pozitivisht aftësinë e xifutëve për të depërtuar në këto komunitete dhe për të përmirësuar statusin e tyre politik, social dhe ekonomik. Që nga fundi i shekullit të 18, hebrejt ishin të ndikuar nga lëvizja iluministe Haskalia. Në mesin e kësaj lëvizje lëbonte filozofi gjerman Mendelssohn 1726-1866. Ai u bëri thirrje hebrejve të kërkojnë të drejta të plota civile, të integroheshin në komunitete në të cilat ata jetonin dhe të i qëndronin besnik vendit në të cilin ata i përkisnin, si dhe të mos përqendrohen vetëm në kombësinë e tyre fetare, duke ndarë fenë hebraike nga nacionalizmi hebraik për t'ju përshtatur regjimeve laike në Evropë, e cila vazhdoi deri në vitin 1880 dhe kontribuoi në dhënien fund të jetës së tyre nëpër geto izolimit hebre. Ata kështu filluan të shfrytëzojnë potencialin evropian në dispozicion dhe rritjen e ndikimit të tyre si hebre. Hebrejt të donma të perandorisë osmane ishin në gjendje të deportonin nëpër institucionet osmane dhe të kontrollonin Partinë e Unionit dhe Progresit, të cilët arritën të përmbysnin Sultan Abdulhamidin e II. Kjo u bë shkak i një marrëveshje të madhe për t'i dhënë fund karakterit islam të perandorisë osmane, madje për ta hequr edhe vetë kalifatin. Lëvizja cioniste ishte mjet që e përdornin hebrejt për t'i realizuar planet dhe qëllimet e veta. Perëndimi e plason në sytë e lindjes si stuhi hebreje që u kthye për t'i rrëmbyer tokat e shenjta që ta rikthej trashëgimin e Benu Israilëve. Nevoja që të jenë hebrejt në Palestinë është parandalimi i muslimanëve nga toka e shenjtë, derisa ta arrijnë procesin e internacionalizimit të Jerusalemit. Edith Miller, në librin e saj A Cult Theocracy, thotë: Robert Cecil, kryetari i Ligës së Kombeve, mbajti një fjalim në SBA ku tha se në fund të planit do ta bëjmë Jerusalemin qendër të Ligës. Ky faktikisht nuk tha risi, por tregoi hartimin e planit të kryqëzatave. Lufta e dytë botërore. Në vitin 1933, Partia Qendrore e Gjermanisë, Centrum, i dha progres Hitlerit për pushtet. Edomt Paris thotë: Përnder të Franz von Papen, antar në Partinë Centrum që në vitin 1920 dhe të presidentit të gazetës Germania, Hitleri mori pushtetin me 30 janar të vitit 1933. Katoliku Franz von Papen është ndërmjetësuesi negociues mes marrëveshjeve të Papa Piu të 12 dhe Hitlerit. Ky është ai i cili në vitin 1943 tha se jemi shteti i parë, jo vetëm për të njohur parimet supreme të papatit, po për t'i zbatuar ato. Nuk të vjen për t'u çuditur kur Hitlerin e dëgjon të thotë:
Më së shumti që kanë përfituar është organizata jezuite. Nuk ka në faqet të dheut diç më të nderuar se jezuitët. Nga detyrat që ju besuan Hitlerit ishte dëbimi i hebrejve drejt Palestinës. Atë që bëri brenda pak viteve nuk arritën cionistët ta bënin me dekada. Sikur të liheshin të lirë, emigrimi i tyre do të ishte drejt SBA-s, ashtu siç edhe disa vepruan. Europa dhe Amerika e mbyllën derën e migracionit drejt perëndimit dhe i nisën drejt lindjes derisa të i përfundojnë proceset për rend global. Liga e Kombeve në këtë fazë të luftës po i jepte rrënkimet e veta. Gjatë periudhës së luftës, SBA-ja me aleatët e saj po themelonin një organizat që ta zëvendësojë Ligën e Kombeve për shkak se e humbi funksionin. Në vitin 1933, Franklin Roosevelt zgjidhet presidenti i SBA-s. Gjatë mandatit të tij, ai propozoi një parull, rendi i ri botëror në dollarin amerikan. Në vitin 1935, po hartonin planin për themelimin e organizatës që ta zëvendësojë Ligën e Kombeve. Ky ishte fillimi i organizatës së Kombeve të Bashkuara, OKB-s, që me 24 tetor të vitit 1945 themelohet. Kjo është koha e konsolidimit të planit për përshpejtimin e kombeve pas një lufte të ashpër që të bëhen pjesë e një ombrelle globale me paqe hipokrite. Sigurisht sot në kohët moderne perëndimi e shikon lindjen në mënyrë subkonsciente, pra të nënvetëdijshme, njësoj siç e përshkruan Samuel Huntingtoni tek Përplasja e qytetërimeve. Dhe sigurisht që në këtë kuptim, kur vjen fjala për politikë dhe diplomaci, perëndimi do të shohë pjesën tjetër të botës si inferiore dhe do ta trajtojë me dy standarde. Pra, Europa dhe perëndimi në përgjithësi janë aq të përqendruar tek vetja, saqë e harrojnë se edhe pjesa tjetër e botës ka të njëjtën vlerë njerëzore. Pikërisht kjo Europë që pretendonte se ishte ringjallja e humanizmit, e helenizmit, ku njeriu është në qendër, vlera e jetës njerëzore është absolute, është e njëjta Europë e cila mbyll syt dhe vazhdon jetën në mënyrë sporadike, në mënyrë të pashqetësuar, sa herë që ka tragjedi të historisë njerëzore të cilat nuk ndodhin në territorin e saj. Edhe sot, Europa, perëndimi, vazhdon të ketë të njëjtën neglizhencë ndaj pjesës tjetër të botës, duke i konsideruar jo në mënyrë të hapur dhe politike, por në çdo veprim tjetër si inferiore dhe si vende të cilat duhet i nënshtrohen diktatit politik, diplomatik, gjeopolitik të perëndimit. OKB-ja dhe internacionalizimi i Jerusalemit. Më 8 korrik të vitit 1940, revista Time publikoi një artikull të titulluar "A do të ketë Papa Jerusalemin?". Është raportuar në lajmin se 30 peshkop italian i dërguan një telegram Mussolinit duke i kërkuar atij që të kurorëzonte fitoren e ushtrisë tonë besnike, duke ngritur flamurin mbi Jerusalemin. Forcat e Boshtit gjithashtu planifikuan t'ia dorëzojnë Palestinën Vatikanit. Sipas planit, Papa do ta mbrojtë tokën e shenjtë në Palestinë. Ndërkohë, Britania po përgatiste situatën nga ana e saj për të siguruar Jerusalemin, por kryengritja muslimane në Palestinë shqetësoi qeverinë e mandatit. Në vitin 1936, Britania formoi një komision për të studiuar këtë situatë të sikletshme të quajtur Peel Commission. Komisioni doli me përfundim që Britania, e cila ka mandatin, nuk është më e aftë për të drejtuar vendin, por do ta përkeçojë. Komisioni propozoi ndarjen e vendit në 2 shtete, atë arab dhe hebre me Jerusalemin që mbetet nën Britaninë. Ky propozim u prit me reagime të ndryshme, pasuar nga komisione të tjera që nuk arritën asgjë. Në shkurt të vitit 1947, Britania shpalli synimin për t'i dhënë fund mandatit në Palestinë që zgjati deri më 14 maj të vitit 1948, duke e përcjell dosjen e çështjes palestineze
në Kombet e Bashkuara. Sigurisht folëm për një paqe të re, për një rend të ri botëror, për një rend të ri pa luftë me radhë. Edhe një nga gjërat e para që kanë bërë ata është që ata krijuan një shtet për Izraelin. Kombet e Bashkuara vendosën në mënyrë arbitrare, duke ndjekur një deklaratë, duke ndjekur një qendrim politik, një vendim politik të Britanisë së Madhe, fundues parabotërore, pra deklarata Balfour, e cila thoshte që ne angazhohemi të ndërtojmë një shtet ose një shtëpi në fakt, kështu thon ata, për kombin hebre në territoret e Palestinës së sotme. Nuk u pranua kjo gjë, edhe nisi një konflikt i tmerrshëm që prodhon edhe sot dhunë, krime, por edhe genocid, edhe vujtje, edhe gjak, edhe lot pa fond, edhe humbje jetësh të fëmijëve, të grave, një konflikt i tmerrshëm i padgjuar në historinë e botës. Konflikt që ka ardhur jo duke u zgjidhur, por ka ardhur duke u përkeqësuar nga dita në ditë. Rezoluta 181 për ndarjen e Palestinës. Më 29 nëntor të vitit 1947, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara nxori rezolutën 181 e njohur si ndarja e Palestinës, e cila parashikon të krijohen në Palestinë dy shtete të pavarura, ai arab dhe hebre, me status të veçantë për Jerusalemin. Ky status është ai që njihet si internacionalizmi i Jerusalemit. Kisha katolike e ndoqi këtë vendim dhe rezolutat e detajuara të mëvonshme mbi Jerusalemin, siç ishte ajo e paraqitur në planin e Komitetit të Jerusalemit në vitin 1949. Shtetet katolike brenda Kombeve të Bashkuara kanë kërkuar miratimin e plotë të zgjidhjes së internacionalizimit të Jerusalemit, pasi Gazeta Civilta Katolika, gazeta zyrtare e Vatikanit në vitin 1951, shkruan: është e nevojshme për t'i shtrënguar përfaqësuesit e shteteve katolike në Kombet e Bashkuara që të formohet një front solid për të mbrojtur internacionalizimin e Jerusalemit, siç u miratua nga Kombet e Bashkuara në dhjetor të vitit 1949. U sigurua që Jerusalemi të përjashtohet nga çdo marrëveshje paqeje ose ndarjeje. Prandaj Vatikani ka mbështetur gjithmonë internacionalizimin e Jerusalemit. Kjo mbështetet nga dekreti papnor In Multiplicibus, i nxjerrë nga Papa Piu i XII në vitin 1948, ku thotë: do të ishte e përshtatshme të i jepni Jerusalemit dhe me rrethinat e saj, ku ka kaq shumë kujtime për jetën dhe vdekjen e shpëtimtarit, një karakter ndërkombëtar që në rrethanat e tanishme mund të sigurojë një garanci më të mirë për mbrojtjen e shenjtrive. Pastaj, Papa përforcoi këtë kuptim në vitin 1949 me një tjetër botim me titull Redemptoris Nostri Cruciatis. Kur Izraeli në vitin 1980 e shpalli Jeruzalemin, kryeqyteti i bashkuar dhe i përjetshëm, Vatikani publikisht kundërshtoi fuqishëm, ku më pas Papa John Paul II në vitin 1984 bëri thirrje që Jeruzalemi të ketë statusin e vet internacional. Në prill të vitit 1992, kardinali Josef Ratzinger, më pas Papa Benediku i XVI, vizitoi Palestinën dhe u takua me guvernatorin e Jerusalemit, Teddy Kollek, jo për shkakun palestines, por për përfitimet e kishës. Pasi që mori postin e papatit, Papa Benediku i XVI zemroi shumë hebrejt kur dënoi sulmin e Izraelit në Gaza dhe e cilësoi atë si një kamp i madh për qëndrimi. Ky reagim nuk ishte për shkak të dëshirës së madhe për paqe apo për të drejtat e të shtypurve, por nga dëshira që Jerusalemi mos të futet nën kontrollin e hebrejve apo muslimanëve qofshin, por të mbetet i pavarur. Vatikani ka një prani të fortë në Jerusalem direkt dhe indirekt. Ky autoritet u miratua nga ligji izraelit dhe u përforcua në mënyrë eksplicite nga marrëveshja dypalshe e cila përcakton marrëveshjen kryesore midis Selisë së Shenjtë dhe shtetit të Izraelit dhe u nënshkrua nga Izraeli dhe Vatikani më 30 dhjetor të vitit 1993. 6 muaj më vonë, më 15 qershor të vitit 1994,
ata nënshkruan një marrëveshje sekrete duke i dhënë Vatikanit të drejtën për të marrë pjesë në negociatat që përcaktojnë të ardhmen e Jerusalemit. Analisti politik hebrej Joel Bannerman thot se qëllimi i Vatikanit në këto marrëveshje është të rrëmbej qytetin e vjetër të Jerusalemit nga kthetrat e shtetit izraelit. Ka garantuar të drejtën e Vatikanit për të mbajtur ambasadat e ministrit në kryeqytetin e përjetshëm të Jerusalemit. Shimon Peres, shpëtimtar i Kishës. Në një artikull të titulluar Welcome to Jerusalem, Mein Pope, gazetari hebraik Barry Hamash citoi gazetën hebraike Hadashot të thoshte se mendimtari francez Mark Holter kishte njohur në vitin 1993 një letër nga Peresi për Papën që premtonte të internacionalizonte Jerusalemin dhe dhënia e kontrollit politik të Kombeve të Bashkuara mbi qytetin e vjetër të Jerusalemit, si dhe dhënien e tokës së shenjtë të Vatikanit. Po ashtu, Kombet e Bashkuara do t'i japin organizatës çlirimtare të Palestinës kapitalin e saj në Jerusalemin e vjetër, dhe Jerusalemi lindor do të bëhet një zonë e tregtisë së lirë për diplomaci ndërkombëtare. Kështu shkruan edhe gazeta italiane La Stampa. Artikulli shton se në vitin 1995, radioja izraelite Arutz Sheva shpërtheu në kanalin e 7 një telegram të dërguar nga ambasada izraelite në Rom në Ministrinë e Jashtme të Peres në Jerusalem, duke konfirmuar dorëzimin e Jerusalemit Vatikanit. Teksti i telegramit u botua në Haaretz 2 ditë më vonë, e cila pati ndjesi të madhe. Peres rrëfeu për telegrafin për paqartësitë që pati dhe se Izraeli nuk do t'ia dorëzojë Jerusalemin Vatikanit. Në gazetën Jerusalem Post me titull Peres wants to yield sides to Vatican me datë 4 maj të vitit 2009, gjejmë fjalimin për vetë komplotin. Radio e Armatës izraelite raporton lajmin se shtëpia Hanasi, vendbanimi presidencial në Jerusalem, tha: bisedimet kishin shkuar mjaft larg. Kishte ardhur koha për të bërë lëshime për Vatikanin dhe për të arritur deri te marrëveshja. Raporti shton: shtëpia e Hanasi i kërkoi Ministrisë së Brendshme të nënshkruante dokumentet e heqjes dorë nga Jerusalemi dhe t'ia dorëzoi Vatikanit, por ministri Eliyahu Yishai hodhi poshtë kërkesën. Radio izraelite Arutz Sheva me datë 26 prill të vitit 2009 raporton lajmin me titull: dominimi i Izraelit në malin Sion është në rrezik, ku thekson se vëzhguesit në Vatikan dhe gazetat katolike kanë kohë që presin që negociatat të përfundohen me sukses në favor të palës katolike në 2 javët e ardhshme, kur Papa Benediku i 16 ta vizitoi Izraelin. Kur Papa vizitoi Palestinën, Peres i tha atij: siç e dini, ne u përpoqëm të përfundonim atë që kemi mundur para vizitës suaj. Pastaj u ndaluan xhirimet, pren mikrofonin dhe u vazhdua biseda në fshehtësi, siç e potencoi kanali i 7 Arutz Sheva. Peres nuk anashkaloi që në fjalimin e tij ta cilësoi Papën duke thënë: ne ju shohim si mbrojtës të paqes, një udhëheqës të madh shpirtëror, bartës i paqes në këtë vend dhe në mbar botën. Peresi pastaj shkoi në Vatikan për t'i ofruar Papës përpjekjet e fundit për të siguruar paqen në rajon. U qartësua se punësimi i ish presidentit izraelit është në shërbim të projektit të kryqëzatave, që synon të jetë një kryeqytet shpirtëror i të gjitha feve, në mënyrë graduale dhe diplomatike të reduktohet fillimisht dominimi i muslimanëve. Kombet e Bashkuara kanë dështuar, fuqitë përndërmore kanë dështuar, gjitha kanë dështuar Anglia, që është iniciatore e kësaj gjëje, ka dështuar Franca, SBA-ja dhe të gjitha vendet tjera të cilat kur nuk arritën ta zgjidhin këtë konflikt, ato e krijuan, ato e ngjizën, por mënyra si u bë, pa diskutim do sillte këtë gjë. Madje një dietar i madh i botës, vetë hebre, Einstein ka thënë që në momentin e parë që kjo gjë nuk shkon. Kjo gjë do përfundoj keq.
Kjo gjë nuk mund të përfundojë mirë, sepse u nis me diçka të padrejtë. Pra u shkua në një territor që banohej nga popullat vendase autoktone dhe asaj popullate ju mori një pjesë të tokës për t'u dhënë një popullati që erdhi. Sikur që thash edhe herë, popullati që erdhi ishte popullati që kishte vujt për gjatë gjithë historisë, ishte përsekutuar, ishte vrarë me radhë, por nuk ja kishte bërë këtë lloj gjëje populli palestinez. Shumë historianë thonë se ka qenë një cinizëm i europianëve, një cinizëm i anglezëve dhe popullve të tjerë, të cilët për të larë duar, po themi, me hebrejt, i dërguan ata në Palestinë. Mundësia e kryengritjes së muslimanëve për të ndaluar dhe për të pastruar Jerusalemin nga neveritë e kryqëzatave perëndimore është e pashmangshme. Përpiluesit e këtij skenari nuk e kanë injoruar këtë pikë. Kryqëtarët nuk do të jenë në gjendje të imponojnë kontrollin e tyre mbi Jerusalemin dhe mjedisin e tij, përderisa ata nuk kanë një bazë ushtarake të fuqishme për të penguar ndërhyrjen e muslimanëve. Në një rast të tillë të mundshëm, do të jetë vetë Izraeli baza përfaqësuese e tyre që do e ndalë kryengritjen apo rezistencën. Superfuqia aktuale, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ta kishin një bazë në lindjen e mesme dhe pikërisht Izraeli u shndrua në bazë të kësaj superfuqie. Dhe sa herë që do të kishte një kryengritje, ato cilët do ta thënë këtë kryengritje do të ishte kjo bazë ushtarake apo themi Izraeli. Në formën më të thjeshtë, imponohet Palestina që ta pranojnë sovranitetin e Kombeve të Bashkuara në tokën e shenjtë ose rendin global aktual. Historianë të ndryshëm theksojnë që Jeruzalemi ka qenë përherë baza nga ku është lëkundur një rend për t'u zëvendësuar me një rend tjetër. Aq më pak Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të çedojnë në atë që ata i quajnë gjithprania, pra të qenurit i kudo ndodhur, me ushtrinë e tyre, me nëndetse, me flotë detare, me anija aeroplanmbajtëse dhe me baza ushtarake thuajse në çdo rajon të botës. Që kundo që ndodh një konflikt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një interes direkt dhe do të përfshihen. Si nëse ndodh konflikti në detin e Kinës Jugore për ishujt midis Japonisë dhe Kinës, edhe nëse ndodh konflikti midis Tajvanit dhe Kinës, edhe nëse ndodh konflikti midis Izraelit dhe Palestinës, edhe nëse ndodh një konflikt në Amerikën Latine, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të jenë aty dhe ata nuk kanë ndërmend që të heqin dorën nga kjo, nga dominimi ushtarak, kulturor dhe ekonomik që kanë në të gjithë botën. Përplasja e perandorive perse e romake ishte pikërisht Shami në tërësi dhe Jerusalemi në veçanti si pikë identifikuese e fuqive dominuese. Po ashtu, me daljen e fuqisë së re në kohën e kalifatit të Omerit, Jeruzalemi dëshmoi se diktimi i rendit po vije drejt dominimit të kësaj perandorie. Rendi global aktual është drejt dobësimit dhe po dëshmon që nuk është më valid për mbarvajtje. Duhet një rend i ri. Ne jemi në një fazë ku bota është pa një rend aktual. Apo mund të themi se rendi aktual është drejt vyshkjes. Pasi që ne kishim një rend ku kishim një leadership dhe ai vendoste, mirë po bota po shkon drejt një zhvillimi policentrik, ku kemi edhe fuqi të mëdha të cilët dualen në shesh, dhe andaj ndrimi i këtij rendit, i cili do të marrë kohë të caktuar, ndikimi i parë do të ishte tek Jeruzalemi. Andaj edhe kja rezistencë apo kryengritje që erdhi nga ana e Hamasit, pa dyshim që është duke i dhënë një kahje historike gjithë ndodhive, nga se bota pas 7 tetorit nuk do të jetë më siç ka qenë para 8 tetorit. Ata që e krijuan nuk e zgjidhen dot, ata janë përgjegjës së konfliktit dhe ata kanë dështuar. Ka dështuar tërë politika perëndimore, pra OKB-ja, me që ju thatë, OKB-ja që vendosin në mënyrën unanime në 47 me atë planin e ndarjes, pikërisht ajo OKB ka dështuar në mënyrë të tmerrshme. Ajo shihet sot në Gaza, ajo shihet sot në Bregun Perëndimor, ajo shihet sot në fshatat apo qytetet e Bregut Perëndimor, në Hebron, në Xhenin, ku doni, në Nablus, Ramallah, është dështimi të tmerrshëm. Fakti që nuk e kanë zgjedhur konfliktin thotë që nuk ka politikë, ka dështuar politika. Kanë dështuar ata që e ngjizën dhe ata që e kanë sot në dorë të gjë. Pikërisht në këtë fazë erdhi stuhia e Aksas, si shkëndi e cila do të jetë hallka e parë në shumë dimensione drejt lëkundjes së këtij rendi global.
Por ajo që duhet ditur është se tamahi, lakmia I kryqëzatave nuk ndalet me kaq.